Buk në zetë kemi Te një se ju ke gatu edhe ushtarve atu. Po, dhe ushtarve ju kum gatu. Ja, ushtarve ju kum gatu dhe s'kum pritu as një tra. Ja, dhe s'pritaj në cëtë asaj dita? As pritaj edhe sot, veç tash nështë ajem ljohë se edhe 11 dit i baj 90 vjetë. Po, a kina e përësi për rinin e sotit, kështu më përgjithsi, mi thonë që më s'pe haru tra dita atu na... Kom, po, s'pët ngojnë se. Jo, s'ka lidhe, nështë atë gojnë. Ishala më ngojnë. Qëka kemi e parasiti, ju thomë, duhet mu herët. Me gjetoria, me kallë zjermin, me fshin shpijen, me qelë magjen me gatu. Fshisatoria duhet me dalë me fshin aborrin, su kur këtu një herë që i kemi fshin aborrin. Me fshin qementat. Me fshin qementat, me pastru mrenë ata në krejtë senet. Se efte aborrin jemi dalë, në kanë pa krejtë të fshin aborrin. Ta na jemi hi, kemi fshin mrenë, kemi bo punë si që duhet. Me gjetoria ka gatu, kemi këthuj sofrën, kemi la dortë. Kemi majt marhama, këtë një përshkira s'ka pas. Po. I kanë fshin burrat dorte, nëse jo kemi këthuj sofrën, jo kemi qu për marak të zote. Për marak të zote. Për marak të zote. A me përgatit mi bukën bashkë sot? Po. Hajde. Po. Bukën sot. Ta si të një linunë. Mili kalamujt, a? I kalamujt kyse. Po dhe më kalzu që shkemi gatu kalamuqin. Në. Si për para? Si për para. Kërë unë t'jau kemi qitë ja pullav, ja gjave. Po. Vazhdojnë e sot asaj dite mi javë qitë krumët. A? Pullav, a javë qetë, po, halo krumët. Po, pullav ju qesëm halo, qysh janë. Po. Të ujë në zetë, a? Po, ujë në zetë, vala. Të kalamojta ti kemi ullë me valë. Ato të gryta ti kemi ullë ma me të ftoftë, se jo me valë. Që, që shtëtë. Sa u ju ke qitë varsesht prej... Po, kur kemi dasht, kur kemi pas kalabalak, ma shumë, kur kemi pas ma pak, ma dvogull e kemi ullë. Që, du me ullë ma dvogull sot, se s'kemi nevoj ma të madhe. Vish dy vetë? Vish sa, po, vish për dy vetë. Sa me ditë shka pa bojna. Kështë e furë t'alo, Luke? Vëlla, ja, jam ljohë që t'ashti, vëlla, e s'pa mujë pasha sotën. Qështu i kemi si që, i kemi qeshe, i kemi... Sve ulli pashtë madhës së të na. Nështë ta me ulli edhe pak matë madha, o ma mira jo. Qështë du shte? Po... Së ta është mjëllat pa janë nërshë, s'pa bëhon pash mirë tupë. Se përbora? Po, që qështu i kemi gatu, i kemi gjesh, bukët. Bëhët e mirë se mili së është i mirë. Ja, ja, mirë, mirë ato bo. Ja, për që e të ka dalë? Po, po, nëmë së rëtu të s'pëm bëhët, po. U bon? U bon. Ishme ti hjekëm që të edhe këta. Po. Edhe këto. Edhe këto. Tana këtu kemi qitë. Edhe e kemi rotlu që shtosë. Pa ja, konë bukam e malë, honë e malë. E kemi rotlu bukën që shtosë. A e ta në herë më që me rotlu që ashtu? Në ta qoj ma në skajtë se po më bjenë. Qështu e kemi rotlu? Qështu e kemi rotlu? A kanë e madhe, qërep, ja kanë, kemi qitë në qërep, ja kemi të nëzës. E kërëp e kësi, ja ke qitë po? Ja, të kalamojtës jo kërëp. Jo, a? Ja, ja, kalamojtës kërëp, ja. Ja. Që, ku me qitë të ashtë se? Që që të pësit? Po, bjerë të pësinë, ta qesëm të pësinë. Kuku. Kjo për marahë, ha?
Ta vesh me shtime pjek, a sa minuta e keni pjek? Po, e kemi këqyrë, kura kuq, e kemi rëtlu edhe i herë, e kemi si. Zakonisht furra e keni pjek për bora? Jo, ma e qëfar furra. Qëpër e drumë, a? Qërepin e kemi në zjarë, e kemi këthy qërepin e kemi qitë sajgjën të në. A në zëjë edhe sajgjë, ja kemi qitë për sipri. Kaj qashtu i keni pjek, edhe pitet edhe? Kaj edhe pitet i kemi pjek me mesaj edhe, atëherë s'ka pas furra. A s'ka pas si mili tjetër? As mil, jo, e bluj shumë grunin ton. O edhe qështu mil kalamojt? Edhe kalamojqin ton e kemi bluj në mulli, në kanë mullit. Ta është i s'ka mulli, a s'ka kur gjavi të blej se anët, ha shka mos. Kjo normalit që ma e mirë? Po ma e mirë pra. Por që ta dhe keni jetu ju ma gata? Po kemi jetu ma gata. Kemi jetu, kemi... Kur s'na më kanë bo smujat, së kur tashti. Se tashti hash ka mo se smujat yrnek. S'ka fjallë. I kemi majt pas termat të tona, ju kemi qitë të gji, ju kemi maru balgur, ju kemi qitë ndrek. I kemi prej, kemi hangë në mingshin tazë, ta shko blej të rlifar mingshin, të rlifar sani. Po shka me bo. Për neve pleshve shumë zahmet. Së për ne i bojnë këtë sani, po pa qare. Me këtë milin tjetër, a be bojnë anaj buk? Po, dhe ma atëndu me ullë një buk. A ta afroj milin? Po, bima milin të shqetu. Që edhe ujnë? Edhe ujnë. Kjo ujnë zetë shumë, nështë ta për të grytin, së bënë. Mos është që këtë tjetëri? Nështë ta qaj, po. Tja qesë. Ta është ju kemi qitën. Kjo maj bukës është. A o kry pa qaj qetëra, pa këshyri? E që ke majt bukës? A, o qaj majt bukës, se kësajnë edhe kryp edhe majt bukës. Këto të grytat kërë i kemi qitën, këto që e majt bukës. Qita atje. Që e ujë? Kusë i fshina duhet më të kalamujtë. Hajë, s'ka lirë. Del ma e mire, me përzi. Me përzi, del ma e mire. Të ullëm atë mëllë e këto. Atë mëllë? Gjesë. Kësaj krypë dhe majtë bukës, sëdë. Po.